Uji natural mineral Glina festoi në një mbrëmje gala në Pallatin e Kongreseve 50 vite histori në tregun shqiptar. Udhëtimi në kohë i Glinës, brendit më të vjetër shqiptar, erdhi përmes një koncerti artistik me muzikë të përzgjedhur shqiptare të këtyre 50 viteve. Miq dhe të ftuar ndan histori e kujtime me ujin Glina, ndërsa studiues të vlerave kurative të tij risollën fakte shkencore të aprovuara nga shumë kongrese mjekësore që tregojnë ndër vite vlerat e ralla kurative të tij, çka e bën Glinën një mrekulli të natyrës shqiptare. Të gjithë ju që jeni sot këtu dhe çdo konsumator i cili ka konsumuar ujin, ka kontribuar në këtë rrugtim gjysmë shekullore të Glinës. Da ju them nga zemra, me minjohit të thell, dhe në emër të partnerve të mi, të Kostës, Kristus, dhe Aleksandrit, falimderit. Uji Glina me përmbajtje unike minerale dhe kaq i dashur për të gjithë, bëri bashk disa prej artistëve më të mirë të skenës, si Petrit Lulo, Liliana Kondakçi, Bashkim Alibali, Ronan Ishliu, Angela Peristeri, West Side Family, Martin Pano dhe Mira Konçi, e cila erdhi nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, posaçërisht për 50 vjetorin e Glinës. Për shumë vjet gëzuar nga Glina.